Fantastic libri duhet lexuar me nga qendra e gojës. Po të lexosh të librin, hapë thjesht në një faqe fillosh, nuk e rënd si ta fillosh në fillim. Po e gjen. Jam e kenë në librarit Albania. Hajtë të regullon, nuk është problem. Ka mund të takojnë. Libri është i mbushur me parimet pastra. Për mendimin tim është libri i shenjtë, po duhet njeriu Unë jam një qënë, është një nga parimet e pastra. Ne vëmë sëmë të këmëtim lëtë të soqë shumë parimet pastra. Unë i duat mirën vetës. Unë i duat mirën vetës, ajta themi me qënë të vedem një herë. Ajta një herë, të pa. Pa ju është pak i sforcuar për mendimin tim. Se sforcon trupin. Po prapë mirë është, po duhet të jesh pozicionin duarve. Pozicionin duarve ka shumë rëndësi. Se ta qetëson. Edhe energjia më vjen më mirë në qendër, kur e duar. Këtë mënyrë, po se më edhe Buda, statuja e Budës, është ka parë? Statuja e Budës i ketë gjithë kështu. Pa ju është qëndërzuar. Buda nuk është një person. Në fakt është një nga avatar, por por ai ishte i qëndërzuar. Pa qëndërzim në trupet nuk ndriçohet mendja. Quhet një nga avatarët. E Narayan. Narayan është nga perëndit në Tibet. Hajde bëj një foto. Bëj një foto që do bëhet dërsir. Kush ka qenë? Grandi Mbani.